Ansamblin Arian Plaku, jam e lumtur që i kam pranë vetes, sepse i vlerësoj shumë. Janë të mrekullueshëm, në fakt. Juli është ndër ato artiste që me temperamentin dhe cilësitë interpretative hyn në karakterin e këngëve të çdo treve, të them drejtën. Ta vendosun? Ta bëjmë juk tani? Tjetër që po. Them ta thyem. Të kaloj pak nga bashkëshorti. Të kalojmë. Nga bashkëshorti dhe nga shoqja jote. Këtu afër, ja, këtu afër. Pra drejt jugut do të shkojmë me një të ftuar nga jugu i bi, apo jo? Në fakt është, jo vetëm një artiste me një bagazh historik të folklorit edhe të polifonis, po është nga ato artiste që familjarisht e kemi dashur gjithmonë dhe unë që e vogël e kam dashur për energjinë, e kam dashur për pamjen e saj të pandryshueshme, një jetë të tërë, e kam dashur për karakterin e fortë që ka. Dhe unë do doja që së bashku të aftoj me një duar trokitja. Irini Qiriako! E mrekulluash nga Irini. Mirë se me erdhe. Çto të pyesim për para? Çto të themi, na lë pa fjalë. Do me thënë, rinia jote është e përhershme. E thashun. Ha? Nuk ndryshon. Asnjëherë. Faleminderit. Ke diçka për të na thënë për
Jam shumë e lumtur që jam sot këtu me Julianën time të shtrenjt, sepse Julianën më pothuaj se e kam rritur kur doli Filiz, talent. Dua ta them këtu që dirigjenti i mrekullueshëm që ka pas Teatri Operas e Baletit, Luan Bakiu. Luan Bakiu. E zbuloi të talent. E zbuloi të talent. Edhe gjithë artistëve të Teatrit Operas e Baletit dhe në ansamblin ata kam zbuluar një talent. Do ta shikoni. Dhe vërtet kur e pam në festivalin e Radio Televizionit Shqiptar, Juliana mua më ke lënë pa fjalë. Një talent i mrekullueshëm. Dhe që atë ditë, dhe deri sot, unë jam fan sa jote. Unë jote. Unë jam fan sa jote. Një moment shumë i bukur, unë mendoj që këtu s'ka më vend për fjalë. Rini Qiriako dhe Juliana Pasha. Come.
lezet, mama, ja pranë sa Një binom e papar Juliana Pasha dhe banda e Altin Lakaj ose Juliana Pashës. Nëse këngë moj do t'ishte një makinë, tani do thoshim se kemi rënë në një kryqëzim ku i kemi bërë të gjitha. I kemi shkuar Shqipërisë rreth e tërthorë. Dhe nëse kjo makinë do të kishte një navigator, siç e kanë makinat e sotme, ku do të na çonte tani në këtë moment navigatori? Tek ansambli këngëve dhe valleve. Pra, me siguri do të kemi një numër artistik me ansamblin, apo jo? Jo me të gjithë ansamblin, po me një pjesëtar të rëndësishëm të ansamblit. Unë do doja të ftoja një mik të vjetër, një solist, një nga solistët e ansamblit të këngëve dhe valleve, i shkëlqyer në këngën tradicionale të Shqipërisë së Veriut, Aranit Hoxha. Aranit Hoxha, mi broma. Ndihemi nderuar që jam sonte këtë natë bukur për Julin, për bendin e këngëve moj, për gjithë stafin, është një staf super i mirë. Dua një dorëtokitje të fortë për këtë super orkestër. Se tani, ku përmendet Juliana Pasha, nuk mund të rritot pa përmendet Altin Laka, po jo? Të tre mund të themi të njëjtën gjë, po doja e lëmë Araniti ta thotë. Në fakt, unë, kur jam njoh me Julin, kam qenë vetëm 9 vjeç, në klasë 4, kemi pas profesor për bashkë, që na ka, mu më ka dhonë këtë rrugë në fillim, Luan Bakiju, cilën e përshëndes, a i ka qenë profesor Julit edhe profesor jotë, apo jo? I do të rëkitje profesorin tonë Luan Bakiju. Ja, të tre nxënësit e ti, ja ku janë në një skend bashkë. Kështu që unë do t'ju lë ta shijoni, të këndoni çfarë t'ju doj zemra. Aranit Hoxha, Juliana Pasha. Faleminderit. Djalo, djalo i ri, a je kanaj her qarëshi.
Faleminderit. Faleminderit Aranit. Keni qenë mrekullueshëm sonte. Thank you.
se lëpije marë shanë.